Hon raportet brenda për brenda garës, ka i natë, ka ndoshta faknaci mes një anë tjetërit, qësht ka qenë Arnora në këtë raport? Jo, të them drejten, raportet kanë qenë shumë të mira, me gjithë kastin. Duket që ma shumë përgjësi se e kom pa, gjithë kena shku normalisht, është rëndësishme fitoria, çdo kush do ta kishte dëshiru, por që ka qenë i harmoni shumë e mirë me gjithë kastin që kemi qenë së bashku, sepse po mendoj që në përgjësi kanë qenë emrat mëdhej dhe emrat njore dhe të realizum në karjeren e tyre, kështu që këtë pjesë e kena marrë më shumë me sportivitet, me kalu mirë edhe me përjetu si përvojë dhe si eksperiencë. Unë i kom thonë vetës të paktën e mësën edhe vazimin se nesë nuk i dihet ndonjë film, kështu që t'jam e përgatit në sa i përket edhe kësaj pjese. Kështu që në përgjësi kemi kalu shumë mirë, ndoshta unë kom pas raporte shumë mira me Anita Haradinaj, ka qenë një grua jashtëzakonshme. Unë e them drejtën, aty e kom pa ta më vlerat e saj si grua, si femër, shumë humane, shumë e dashur, shumë njerëzore me gjithë neve, edhe ka qenë ndoshta gjithmonë ajo energjia pozitive edhe që na ka liru prej këtyne kompleksa, prej frikës, prej garës që pa tjetër me arrit me fitu. Kemi pas raporte për tuj se une me gjithë mira, normalisht, a ka me pas komente në spektakl, ka me pas, sepse ty ndoshta ndonjëherë duke që përbote pa drejtë, ti e thu një fjali, dikush e merë nga kontesti, mund t'inglaj keq, mirë, po shka do që ka ndonë, në përgjësi ka me të brana spektaklit. Jashtë spektaklit, kemi pas raporte shumë mira, do me thonë, sikur nuk ka ndonë kur gjonë në spektakl, ndërsa ka pas aty për aty, hatër mbetje, ka pas atë se anime. Lërësimi maksimal, se nëse nuk gaboj, dalojnë, sepse ta shënë bo formatën ndryshme të dance. Cili ka qenë, derin so, ka qenë vlerësimi maksimal? Me 10 pik. Nga 1 derin 10, me so e vlerësën tër performancët e tua të si Arnold? Edhe eksperiencën të ndë në... Unë du me qenë realiste. Mendoj që kam qenë dikon mes 7.5-8. Ajo që unë mendoj. Nuk them që ndështë kom qene jashtë zakonshme, por që ne balerina nuk jena dhe me një periud kohore, ndështë ati për 3-4 dit me mri, me bo një valzem që ti se ke bo kur njët, edhe këto levizet lartë poshtë, do me dhonë në fillem o të me rejsha, me hypte i ke këto nalt edhe musilë, po shumë rë, jo, ne jo, ka qenë të meruze, ka qenë friksuze, që shkom një adal, ndështë shpesh kur kemi pas rëtëllime, kur kam zbrit duk, nuk e kom dit ku jam, dhe i za e kom marrë vetën, e se kejtë musilë kës kena. Por që mendoj, ndështëta dhe e kanë diskutu edhe aty edhe juria dhe krejt, ndështëta është gjatësia, është pak problem. Për me mri, unë me i realizu të gjitha valzimet, të gjitha padjeshkat. Ndështëta që shi realizën një trup ma i vogël, ka qenë e pështirë edhe për balerinin tim që ne me i realizu ato padjeshka që mund të duken shumë bukër, kemi realizu, mirë për nështë ato shumë fështira, jo, përshka këtë gjatsis që ka posaj të fështirë me realizu rëtullimet. Por që në përgjësi...